Sot jemi sërish në qytetin e Stambollit, në pjesën e vjetër të Stambollit më sakt, jemi në kompleksin e xhamisë Sulejmanie. Xhamia Sulejmanie është xhamia më e madhe e Stambollit dhe e Turqisë. Spari është ndërtuar nga arkitekti i famshëm Sinan. Më thonjë se që ne Shqipëri e njohim si shqiptar. Xhamia Sulejmanie, siç e thash, është më e madhe në Turqi dhe Stambol. Është xhamia e ndërtuar në urdhët e Sulejmanit të parë në vitin 1950. 1957. Pra, ndërtimi i kësaj xhamisë ka zgjatur 7 vite. Kjo ka qenë tip despotizmi, më shenjë despotizmi e sundimit otoman, e sundimit të sultanëve otoman të asaj kohe. Kjo ka 4 minare, me 4 minare kjo simbolizon sultanin e 4-t që udhëheq perandorinë osmane në Stambol. Dhe me minaret, në 4 minare ka 10 balkone. Dhe këto 10 balkone ka kuptimin e sultanit të 10, pra i 4-ti në sundimin e Stambol, në udhëheqjen e Stambolit, dhe i 10-ti në udhëheqjen e perandorisë otomane, osmane. Veçmërisht e holësishme nuk i di me saktësi, por ato çka di në përgjithësi. Kjo xhami është ndërtuar në siç e thash fillim kompleks. Jo vetëm xhamia, por njëkohësisht për qark. Xhami, domethënë, rreth rrotull xhamisë ka shkolla, spitale, librari, hamame e vende argëtimi të asaj kohe sigurisht. Pazar nga ana e poshtme e xhamis është veni i ashtu quajtur pazarit, e cila është ndërtuar para pazarit të madh të Stambollit, para pazarit tjetër. Një gjë më e veçantë e kësaj xhamis është, domethënë, betonin e saj është përdorur pluhur diamanti. Domethënë, padishahu i asaj kohe, pra i viteve kohën që kjo është ndërtuar, padishahu i Iranit ka dërguar si kontribut të tij sultanit, pra Sulejmanit par në Turqi, në Osman, në shtetin Osman të asaj kohe,
i ka dërguar një sasi diamantesh. Pe qëllim që të thyeshin, të shkëmbeshin atë kohë, të mund si vlerë monetare për të marrë materialet e duhshme që ishin nevojshme për ndërtimin e xhamisë. Ndërkohë që arkitekti e famshëm Sinani këto diamantët i merr dhe i blum. Pra i shkrumboj që i kthen pluhur dhe pluhurin e përdor ke llaçi i te llaçi që është përdorur për ndërtimin e xhamisë. Dhe pas një kohe kur padishahu i Iranit viziton padishahun e shtetit Osman, ma bete sipër dhe pyt më ato diamantët që të pura unë ku, për çfarë e përdoret më, e përdoret për tulla, e përdoret për çatina, për dritaret, apo më bë pyetje. Dhe aty ndërhyn domethënë arkitekti Sinani, i cili thotë jo, thotë, i kanë futur llaç. Edhe çuditet padishahu iranian, duke pyetur ç'ka lloj lidhje ka kjo. Ndërkohë që ja shpjegon pastaj Sinani, si pas arkitekt Sinanit, pluhuri i diamantit përzier me laqe dhe betonin asaj kove, përbër ka një ngurësi shumë fort. Dhe për atë bënd mundur që jetë gjatësia e murit dhe e laqit tjetë shumë e gjatë nga që mund tjetë normale. Pra kjo është gjëja me veçant për mu. Gjët tjetër e veçant, para inaugurimit xhamis, arkitekt Sinani ka nitur i kohë gjatë, më sakt nuk e di, po ka nitur i kohë ndoshta 15 apo 20 ditë me nargjile, e themi në Shqip, nargjile e thonë këto turqit, janë më në ajo mënyra e duhanit që pijet me ujë, me lullë, shumë i të besoj e kam parasysh, dhe ullur mes të xhamis, dhe një mdy dhe thithte lullën, një kohësisht, më në atërë ka pas konsumur shumë nargjilja, njëkohësisht pinte dhe duhanin e asaj kohe arkitekti. E ditë, 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, bëhet kurios dhe padishahu dhe shkon e pyet arkitektët, e marrove xhamin apo e marrove dhe po pinte duhan, thonë po pinte nargjile brenda. Ndërkohë që i kthehet arkitekti Sinani, dhe jo, thot, xhamia s'ka marrë akoma, thot. Dhe nargjilja që po pi është në funksion të ndërtimit xhamis. Pra, ndërtimi thuj se kishtë marrë, po me anë dhe dritareve që ka xhamia nga gjitha anë dhe saj, dhe më thonë kupole kryesore dhe muret anësore, logoriste që zëri, pra zëri nargjilja s'ka një me ujtën e, apo blu, kure thith, a i duke thithur nargjiljen, bënda të mundur dëgjimin e zërit, provën e zërit në sakt, binte apo jo homogen, si që aji kishte planifikur në tërtimin e xhamis. Binte, zërit duhet vinte homogen, në gjdo qoshe të xhamis që t'ishe, zërit duhet vinte homogen, ndërkohë që kjo supozohet që hoxha, imami, i xhamis, ku tjetë në verin e parë, në minder, që të filloj fali namazit, zërit tjetër, këtë qenë e mundur, dhe është mundur arkitektë marrë, që zërit ishte e mundur që të ngjohesh në gjitha hapësirat e brendshme të xhamisë, të ngjohesh në të njëjtin nivel. Kjo ka qenë dhe një ndër gjërat e veçanta të kësaj xhamie. Stambolli i vjetër.
ka 7 kodra, edhe në çdo kodër ka një xhami ndërtuar. Një ndër to kodra është dhe, domthonë, pjesa ku ne jemi, domthonë, menjëherë mbrapa kemi xhamin Sulejmanie. Një ndër këtë është dhe xhamia Sulejmanie. Diçka tjetër e veçantë për këtë xhami, në kohën kur arkitekt Sinani ndërtonte xhamin, mendonte që do ndërtonte edhe një xhami për vajzën e sultanit, për vajzën Mihrima. Sepse ai, domethënë, ishte i dashuruar me vajzën e sultanit, por sigurisht, domethënë, ai ishte një arkitekt i famshëm, por prap ishte një thonjza, një shërbys ose një punëtor për sultanin dhe nuk mund të shprehej dot sultanit për dashurinë që kishte ndaj vajzës së tij. Dhe gjatë kohës që ka ndërtuar xhamin, ka pas dy pika që i shifte, në njën nga ana Aziz, Yskydar, quhet sot, dhe njën nga ana, mën nga dalja e Stambollit vjetër, pra në murin e Bizantin, quhet Edirne KP, ose thonë Shqip Dera e Edirnes. Mën ka piketur dhe dy pika, cilat pas smarimit ndërtimit xhamis Sulejmanie, a e ka ndërtur xhamin Mihrima në Yskydar dhe xhamin Mihrima tjetër në Edirne KP. Mën, ideja e tij ishte që kudo që të shifte, kur bënte një vepër, kudo që të shifte një vepër të cilën t'i kujtonte atij vajzën e sultanit, e Sulejmanit parë. Pak a shumë, kjo është më ajo që ka di une, dhe historia ajo që ka di une. Përgjësi për kompleksin Sulejmanie, është me të vërtet një hapsir e madhe, e bukur, vjen i drejt, vizitohet nga turistat shumët. Pjesë e mirë e tureve, pak të turet shqiptare që vinë në Turqi, nuk e vizitojnë xhamin Sulejmanie, sepse, dhe më thënë, gjelësi si qoshe dhe ose si mrapa, dhe më thënë, është e veçantë, dhe më thënë, duhet të vish vetëm për të vizitu këto, ndërkohë që xhamia blu, kur vizitohet xhamia blu, pranë ka kishën Aja Sofia, ka hipodromi, ka Topkapu Palas, e tjera tjera më radhë, kjo është arsye që turet, ndoshta i dërgojnë direkt ke Xhamia Blu ose Xhamia Sultan Ahmet. Por unë sugjeroj gjithë atyre shqiptarëve që vizitojnë Stambollin, kompleksin Sulejmanie duhet ta vizitojnë patjetër, sepse ofron shumë me historinë që ka dhe me pamjen që ka nga ana Bosforit, domthonë. Pamja që ofron nga ana Bosforit, e quajtur Taras ndryshe, me vërtet ka një pamje fantastike që duket Stambolli modern, duket Bosfori, duket anë aziatike, duket Eminyja poshtë, Ura Galatës, Kulla Galatës, ofron shumë balkoni i xhamis Sulejmanie. Në të njëjtën kohë, në hyrjen kryesore të xhamis, shtrihen disa restorante që si ndërtesa janë po të asaj periude që i përket ndërtimit të xhamis, pra kompleksit Sulejmanie, sot janë restorante, janë hapur restorante që gatuin gjellën e fasules. Këtu gatuin fasulet më të famshme, po e themi, pak të si që di unë, fasulet më të famshme në Republikën e Turqisë, dhe këtu mund të jenë afërsisht 10 restorante që të gjithë kanë të njëjtën menu. Fasule, turshi, vallë. Kudo që të shkosh, nuk është se do hash diçka ndryshe, nuk është se do zgjedhësh një menu ndryshe, menun e ke të gjithë njëjtë, thjesht
kut mushet menja ulesh. Pak a shumë kjo është çka di unë mbi kompleksin Sulejmanie. E përsëris dhe herë, vlen vizitohet, vlen shumë vizitohet. Edhe ofron shumë më shumë se xhamia blu dhe xhamitë e tjera Stamboll. Ngel pak si anash, por unë do ju sugjeroj gjithë atyre shqiptarëve që vizitojnë Stambollin, kur bëjnë, kur blejnë paketat e turit, ta kërkojnë dhe kompleksi e xhamisë Sulejmanie për ta vizitur nga operatorët turistik që janë në Shqipëri. Unë ju falenderoj që ndoqët këtë video dhe dëshiroj shumë që të bëshit një like videos dhe abone, subscribe kanalit tim. Dhe inshallah shihemi një video tjetër sa më shpejt. Mirupafshim.